A zem sul që janë në guvë, sofër shtruari në umëll, me kope e me mandri, i pa gjumë si a i, dhe me vajza dhe me djemë, dielli që vete vjen, i rritur në ata gurë, në përbura deli burë, i rritur në atë derë, me komit e me asqerë, të parët muar dogran, me leskoduka i të vanë, muar fushë, muar malë, shokë me Smail Qemal. Për gja zemin ky që fati, për colli ata që pati, dhe qëndroi si shkëm gjibrati. Paska dhe të tilla nëna, ca nëna me zëmër guri, në përlimere të rënda, të durojnë më shumë se burri. Fati i dënoi rënd, si t'u prit duar e këmbë. Luteshin pleqt, kërkonin ndihmë, nga kunjova kthenin gjinë. Moj kunjov e qafa pish, pse na i qorruat syt? Ktheni dhe njëherë defterë, mase zbardhet kjo derë. Dhe kunjova i dëgjoi, të dy niprit u dërgoi, i pruri në pikëllim, dervishin me gjithë kujtim. I rriti me qumësht të gjirit, Fedua mbes e regjinit, që sum poshtë në përhale, e madhe në derë të madhe. Rëzmalesh bëri hije, uanesh la bërije, siguri në rokullim, rriti vetëm 5 jetim. Këtu, bashkë me të tjerë, u rrit edhe kujtimi, që në bark të nënës pa baba jetimi. Për mbi kokë të djepit, mëma thurte ligjet, si shi binin lotët, vaj merte brigjet. Pa baba gjithjetën, buza gjysmë qeshi, për të 5 fëmijët, kështu fati deshi. Që se njohu babën e kish breng në zemër, për të gjithë jetën mbeti mall e ëndër. Mbi supe mbajti trarin e shtëpis, bashkë me mëmën mbajtët ata gur, ajo të nisi në rrugë të dituris, dhe vetë mbeti grua edhe burr. Nga shkollat prap, në fshat u ktheve, tek dera me zipriste ajo nën, dhe ti kujtim një borç të madh shleve, u hëngre me shkëmbinjt dhëm për dhëm. Dhe me shkëmbinjt e sert t'i fitove, mi përrejnjt e egër ngrite ura, tër fshatin e ngrite në aksione, dhe zutë zbute i dalga dhe furtuna. Ato male me pëllëmbi mate, pa aguar dita bëje zgjime, ndërtove ura, shkolla dhe pallate, rrugë malore, lera dhe burime. Që nga buze lumit e gjerë në krye, në ato plaja mbeti në nshkrimi, shkule gur e shkurre mbole pyje, dhe sot thonë,
pyet e kujtimit. Puna jote ishte me shumë vlera dhe ajo kudo la gjurëm, u duk dhe në fushat të tjera, si në arsim e në kulturë. Në Gjirokastrën e Kalas me bedena, ushtoj dhe kënga në bolena. Bëre libër, historinë e hodhe në letër, shkrove dhe për Markovën e vjetër. Ashtu si që punove për fshat, mendoje dhe për shtëpi, si ta ktheje gazin prap, ti hiqje mëmës ato lloji. Mëm Fedua u bë mal, dhe të keqes i tha tutje, kur ti hyre në shtëpi, duke qeshur bashkëmenuse. Merza, kjo grua fisnike, erdhi me këmbë të mbarë, pro gjakun halle math, u bë me lhem në plag. Asaj dere i shtoj dritën, mbushi vatrën me fëmi. Merza kur së mërzit, në pëllëm e mbajti gjikën. Fedon e pleqëroj, gjerë në fund i bëj smet, i shërbeu e nderoj, se ajo e kis zgjedh vet. Motrat bedena me hasbon u bën zëmër dhe mshurije, për to vëlla i tyre si një lis u bënte hije. Të palodhur dit e nat, kujtimi me Merzën në krah, në bolen u kthyen prap, ngritën të dytat kala. Buzët detit hapur dera, çdo ditë e mbushur me mbresa, me davete si nga hera, plot fëmijë një për embesa. Porosi e amanet djemve u ale me goj, po të kini unitet, vllazëria do të rroj. Të gjitha porosit e prindër janë të mira. Po një do më japë kryesore, dëgjohen ti, Ledi, Gent. Po. Ruani unitetin. Bashkimin tuaj forcën, se ajo është kryesore. O moj nëna heroinë, që rritet dy palë jetim, aty ku preshe qetë, e mban prap në gji kujtim. Fshati, fisi e fëmia, nuk e harroj në kur, për jetë në vend të tia, këtë herë gdhëndur në gur.